Përgjatë bulevardit kryesor në qytetin e Gramshit, u organizua krosi i vjeshtës me nxënësit e shkollave nëntëvjeçare të qytetit. Sipas programit të hartuar nga bashkia e qytetit dhe zyra vendore e arsimit dhe qendrat kulturore të fëmijëve, në këtë aktivitet sportiv u angazhuan mbi 100 nxënës. Në përfundim të krosit u shpërndan 6 medalje, ku nga 2 për vendet e para dhe të dyta dhe 2 për të tjera për vendet e treta. Krosi i vjeshtës tregoi se aktivitetet sportive në qytetin e Gramshit ka një masivitet dhe pjesëmarrës të tyre janë të rinj dhe të reja të gjitha moshave. Një tjetër aktivitet sportiv që do të përgatisin organizatorët do të jetë edhe 2 kampionate lokale, si ai i lojrave me dorë dhe ai i futbollit, ku në të do të jenë përsëri nxënësit e shkollave dhe të rinj të fshatrave.